Mirë se vini kërkues të dijes. Sot po nisim një analizë vërtet magjepsuese. Në këtë shpjegim, ne do të zhytemi thellë në një nga simbolet më të lashta, më të fuqishme dhe sinqerisht më thellësisht të keqkuptuara në të gjithë historinë njerëzore. E dini, ylli me 5 cepa ose pentagrami nuk është as pak thjesht një figurë e rëndomt gjeometrike. Përkundrazi, ai bardh brenda vetes një vizion absolut të harmonisë dhe fsheh misterin e madh të mikrokozmosit njerëzor, një sekret i ruajtur dhe i trashëguar me kujdes ndër shekuj nga mendjet më të ndritura të njerëzimit. E po, është pak ironike, po jo. Nëse shohim kulturën moderne, Hollywoodin apo median sot, ky simbol shpesh lidhet me errësirën, kaosin apo okultizmin modern. Njerëzit shpesh ndjejnë frikë kur e shohin. Por ne duhet ta thyejmë këtë iluzion pikërisht këtu dhe tani. E vërteta e lashtë, ajo që ndodhet në thelb të këtij simboli, është diçka krejtësisht e kundërt. Për traditat e lashta filozofike, ky ishte simboli suprem i dritës, ishte emblema e rendit universal, e mbrojtjes shpirtërore dhe, mbi të gjitha, një udhërrëfyes drejt përsosjes njerëzore. Sapo të kuptoni këtë kontekst origjinal, gjithçka merr një dimension krejt tjetër. Pjesa e parë, keqkuptimi i simbolit të lashtë. Pra, për të përthithur vërtet këtë dritë filozofike, duhet të zhvishemi plotësisht nga këto keq interpretime moderne. Le t'i lëm pas paragjykimet tona. Në masoneri dhe në traditat e larta mistike, ky yll me 5 cepa ka qenë gjithmonë një pasqyrë e njeriu të ndriçuar. Dhe kur shikoni kuptimet e tij origjinale, është vërtet thelbësore të theksohet se ai tregon përsosjenjen tonë. Tregon atë harmoninë sublime mes elementet që na përbëjnë. Është balanca e perfekte mes materjes fizike dhe shpirtit tonë. Mbi të gjitha tregon fuqinë e pakufishme të dijes, kur njeriu përpiqet me mishe me shpirt për të gjetur një ekuilibër të përhershëm midis trupit, mendjes dhe shpirtit. Pjesa e dytë, nga Mesopotamia te Pitagora. Për të kuptuar vërtet peshën e këtij simboli, le të udhtojmë pas në kohë drejt agimit të vetë qytetërimit njerëzor. Ky yll nuk u shpik thjesht një ditë rastësisht. Në fakt, ai është përdorur me një nderim të jashtëzakonshëm që në perandoritë e hershme të Mesopotamisë. Prej aty udhtoi dhe u absorbua në mençurinë e thellë të Egjiptit të lashtë, dhe pastaj u bë guri i themelit, simboli më i shenjtë në fakt për shkollat e Pitagorës. Dhe sigurisht nuk u ndal aty, u bë gjua sekrete e traditave hermetike dhe atyre alkimike më vonë. Pra, ne po flasim për një linjë të pandërprerë të dijes që përshkon historinë tonë njerëzore si një fije art. Pjesa e tretë, proporcioni i art në univers. Tani, gjeometria. Këtu gjërat bëhen absolutisht mahnitse. Sekreti i vërtet fshihet në atë që quhet proporcioni i art. Për dietarët pitagorian, matematika nuk ishte një lëndë e mërzitshme shkollore për të zgjidhur ekuacione. Ata e shihnin matematikën fjalë për fjalë si gjuhën e Zotit, gjuhën hyjnore. Ata e kuptuan se universi nuk ishte kaos, por ishte i ndërtuar mbi proporcione shumë strikte dhe të fshehta. E po, brenda çdo vije kryqëzuese të një pentagrami gjendet në mënyrë të përsosur ky raport magjik matematikor. Është thjesht një plan gjeometrik i harmonisë kozmike të shkrirë në një formë të vetme. Dhe a e dini çfarë është vërtet rrondica rreth kësaj? Ky raport nuk gjendet vetëm në vizatimet mbiletër. Ky kod hyjnor, kjo matematika e pentagramit, është gdhendur kudo rreth nesh. Është e njëjta logjika absolute që rregullon rritjen e petaleve të një luleje, e njëjta logjik që rrotullon krahat gjigante të galaktikave në hapësirën e thellë dhe, akoma më thellë, është vetë sekreti që dikton arkitekturën strukturore të trupit tuaj. I njëjti rregull formon një galaktik dhe juve. Pjesa e katërt, 5 elementet e traditave mistike. Duke kaluar nga matematika te misticizmi, le të thellohemi te blloqet e ndërtimit të realitetit. Sipas traditave antike ezoterike, bota përreth nesh përkthehet në 5 elemente të barabarta. 4 cepat e poshtëm të yllit u përkasin elementeve materiale. Ajo është toka, ajri, zjarri dhe uji. Këto janë forcat e rënda fizike të natyrës sonë instinktive. Por sekreti i vërtet, qelsi i gjithçkaje, qëndron te maja më e lartë e yllit, e cila drejtohet lart. Ajo simbolizon eterin, simbolizon shpirtin e pastër dhe vetdijen. Është një kujtesë vizuale që përvoja njerëzore ka vlerë vetëm atëherë kur shpirti dhe vetdia jonë e lartë qeverisin dhe udhëheqin natyrën tonë fizike dhe instinktet, e jo anasjelltas. Pjesa e 5, njeriu si një mikrokosmos. Dhe ja ku arrim në një moment të thelbësor, mbase më i rëndësishmi nga të gjithë. Kjo është zemra e filozofisë hermetike. Ashtu si lart, ashtu edhe poshtë. Janë vetëm disa fjalë, por pesha e tyre është universale. Ne nuk jemi të shkëputur nga ajo që na rrethon. Çdo fenomen, çdo yll, i gjithë kompleksiteti i pafundit makrokosmosit të gjerë jashtë nesh, reflektohet në mënyrë po aq të përsosur dhe po aq komplekse brenda mikrokosmosit njerëzor. Ne jemi pasqyra e universit.
Si provohet kjo fizikisht? Mjafton të mendoni për anatomin ton. Imagjinoni veten tuaj ose çdo qenie njerëzore duke qëndruar në këmbë me krahët e shtrira anash dhe këmbët pak të hapura. Pikat skajore, koka jon, dy duart tona dhe dy këmbët përputhen 100% eksaktësisht me 5 cepat e pentagramit. Ne, vetë trupi ynë formon yllin. Kjo nuk është rastësi, është prova e lashtë që vërteton se ne jemi një univers i vogël, mbartës të së njëjtës gjeometri të shenjtë që mban yjet në qiell. Tani, me një gjeometri të tillë kaq të përsosur, të lashtët bën diçka tejet praktike. Ata e përdoren atë si një mjet mbrojtës. Prandaj ne e shohim këtë yll të gënderë me aq fanatizëm mbi dyert e tempujve të vjetër, apo si një mburojë mbrojtëse të vizatuar me kujdes në dorëshkrimet e vjetra mesjetare. Koncepti pas kësaj ishte shumë i thellë, por thelbësisht i thjeshtë. Energjitë negative dhe kaosi nuk mund të mbijetojnë aty ku ekziston perfeksioni dhe rendi hynor. Harmonizimi i përsosur matematikor fjalë për fjalë neutralizon kaosin. Megjithatë, mbani mend këtë, për iniciatët dhe kërkuesit, ky simbol nuk është kur vetëm një mburojë statike a një pikturë që varet në mur. Është një udhërrëfyes veprimi, është një hartë hap pas hapi drejt ndriçimit personal. Çdo kërkues kalon nëpër këto etapa. Së pari, zgjerimi i vetdijes, pastaj kërkimi aktiv i dritës dhe thellimi në dije. Pastaj vjen shpërblimi i urtësisë dhe në fund, ai kulm absolut që kërkon një jetë të tërë, arritja e përsosmërisë morale. Është një proces i pandërprer evolucionar i shpirtit ton. Pjesa e 6, rrunga drejt harmonisë shpirtërore. Pra, e shihni se si gjitha këto pjesë të enigmës bashkohen tani, synimi jetësor i këtij studimi të thellë, puna e vërtet ezoterike, është të bëjmë një harmonizim aktiv të gjitha këtyre dimensioneve. Ne nuk mund të theksojmë vetëm mendjen dhe të ignorojmë trupin, as nuk mund të humbasim në shpirt duke harruar materjen. Mendja, trupi, shpirti, materja, vetdia, ato duhet funksionojnë në sinkron perfekt. Kur arrihet ky vetë kontroll absolut, ne rreshtohemi mrekullisht me vetë ligjet e universit. Dhe ndërsa e përfundojmë këtë analizë të thellë, dua t'ju lë me një pyetje thelbësore, një sfidë të vogël për t'u bluar në mendjen tuaj. Si mundet një mendje ndriçuar, si mundeni ju të bani këtë ekuilibër delikat mes elementeve të rënda fizike dhe atyre shpirtërore brenda mikrokosmosit tuaj? Si siguroheni që ylli juaj brendshëm ndriçon drejt e lartë në jetën e përditshme? Nuk presni përgjigje të lehtë, sepse kjo është puna e një jete. Por le t'i shërbej ky shpjegim si shkëndija për udhëtimin tuaj të pandërprer drejt harmonisë. Puna e vërtetë në fakt sapo ka filluar.